Përshëndetje, emri im është Eliza dhe mendoj se jeni të interesuar të gjeni një trajtim për humbje peshe. Para se të blini Metaform, ju kërkoj të qëndroni deri në fund të videos, ku do t'ju tregoj gjithçka që duhet të dini rreth Metaform. Përveç kësaj, ka disa paralajmërime shumë të rëndësishme që duhet të mbani mend në mënyrë që të mos shpërdoroni paratë tuaja dhe të mos e vini shëndetin tuaj në rrezik. Metaform është një suplement dietik për humbje peshe i krijuar për ata që janë përballur me zhgënjim dhe dështim në përpjekjet e tyre për të humbur peshë. Është krejtësisht normale që pesha të rritet me kalimin e viteve, prandaj dijeni se nuk është faji juaj. Për njerëzit mbipeshë, është e vështirë të fillojnë të humbasin peshë, edhe nëse ndjekin një dietë të ekuilibruar, ulin marrjen e kalorive dhe ushtrohen rregullisht. Është e mundur që të mos jeni në gjendje të arrini rezultatin e dëshiruar. Prandaj, nëse nuk jeni në gjendje të arrini rezultatet e dëshiruara dhe dëshironi ta bëni këtë pa iu drejtuar ndërhyrjeve ose trajtimeve të shtrenjta kirurgjikale, duhet të merrni në konsideratë përdorimin e një suplementi. Në këtë rast, Metaform është opsioni më i mirë. Metaform ofron një nxitje energjie për t'ju mbajtur të përqendruar në qëllimet tuaja të humbjes së peshës dhe për t'ju parandaluar të lodheni gjatë gjithë ditës. Djegësit termogjenikë të yndyrës dhe përforcuesit e energjisë të suplementit ofrojnë një qasje gjithëpërfshirëse që përshpejton procesin e djegies së yndyrës dhe ju lejon të arrini rezultate më shpejt sesa vetëm me dietë dhe ushtrime. Metaform shtyp urinë, stimulon termogjenezën, lehtëson humbjen e yndyrës dhe ofron energji. Ai përmban antioksidantë të fuqishëm natyrorë që eliminojnë toksinat nga trupi, duke siguruar humbje të shpejtë dhe natyrale të peshës. Si rezultat, do të humbni peshë, vetëvlerësimi juaj do të përmirësohet, do të jeni në gjendje të vishni rroba që nuk ju përshtaten më dhe të merrni komplimente për pamjen tuaj. Metaform ka marrë vlerësime të shkëlqyera nga mjekë në të gjithë botën, të cilët konfirmojnë cilësinë dhe efektivitetin e lartë të produktit. Është natyral, me cilësi të mirë dhe nuk shkakton efekte anësore. Klientët janë të kënaqur me Metaform dhe shumë prej tyre e kanë përdorur atë për një kohë të gjatë. Lidhur me përdorimin e Metaform, është e rëndësishme të theksohet se një efekt i mirë dhe i qëndrueshëm kërkon përdorim të rregullt dhe të saktë. Nëse planifikoni të blini Metaform, ka një paralajmërim të rëndësishëm. Duhet të jeni të kujdesshëm në lidhje me faqen e internetit ku do të blini Metaform, pasi shitet vetëm në faqen zyrtare të internetit. Për t'ju ndihmuar, kam lënë lidhjen për faqen zyrtare të internetit më poshtë, në përshkrimin e këtij teksti, në mënyrë që të jeni të sigurt se po blini produktin origjinal. Thjesht klikoni në lidhje për t'u ridrejtuar në faqen zyrtare të prodhuesit dhe vendosni porosinë tuaj. Pasi të plotësoni formularin, prisni një telefonatë nga një agjent i cili do të konfirmojë porosinë tuaj. Kini kujdes, pasi numri mund të duket i panjohur. Nëse nuk i përgjigjeni telefonatës, porosia nuk do të përpunohet. Mos harroni, kur të bjerë telefoni, përgjigjuni. Metaform aktualisht ka një zbritje promocionale prej 50, prandaj nxitoni. Mijëra njerëz në të gjithë botën po zbulojnë efektet e mahnitshme të Metaform dhe po porosisin deri në 6 njësi ose më shumë në të njëjtën kohë. Për të ruajtur cilësinë e produktit, prodhohen vetëm 50.000 njësi çdo vit. Kjo do të thotë që kërkesa mund ta tejkalojë shpejt furnizimin, kështu që duhet të veproni shpejt për ta blerë atë përpara se të mbarojnë stoqet. Doja ta regjistroja këtë video, para së gjithash, për t'ju paralajmëruar në lidhje me faqen e internetit ku do të blini Metaform. Gjithashtu, nëse e blini produktin, ndiqni trajtimin siç duhet dhe merreni seriozisht. Mos harroni se mbipesha shkakton ndërlikime serioze për të gjithë trupin. Në mungesë të trajtimit të duhur, mund të ndodhin pasoja të pariparueshme në të ardhmen. Filloni trajtimin sa më shpejt të jetë e mundur. Shpresoj sinqerisht që kjo video ju ka ndihmuar dhe gjithashtu shpresoj që Metaform do t'ju ndihmojë shumë në përmirësimin e shëndetit tuaj. Faleminderit shumë që e ndoqët.